Ndërko nuk e pjot vajzën ku e gjete Jaguarin. Ndërko nuk e pjot vajzën ku e gjete ti pishinën. Dhe nuk ka problem ta nxjerrë vajzën nga shtëpia tek i forti i radhës që i shkon duke i ofruar vila e të tjera. Ne e kemi fajn. Të gjithë ne e kemi fajn. Ne vram shoqërinë shqiptare, më fal, shoqëria shqiptare vrau familjen. Dhe në qoftë se ne nuk bëjmë diçka zhej, atëherë dhe ky emision duhet mbyllet dhe këto kanale mediatike duhet mbyllet dhe gjithçka. Okay.